Jemi tani në banesën e vogëlushes 7 vjeçare që humbi jetën 2 ditë më parë në plazhin e Potamit në Imar. Shtëpia ka hapur dyert e mortit, është përcjell djepur në banesën e fundit, por ka edhe vizita të zyrtarëve të lartë, përveç se të afërmve, miqve, por edhe qytetarëve të thjeshtë që i drejtohen prindërve dhe të afërmve për të dhënë ngushëllimet e tyre. Do të ketë vizita edhe nga personalitetet të ndryshme, pritet që të mbri drejtori përgjithshëm i policisë shtetit, i cili sapo ka mbritur zoti Nano, ja tek e shohim që do të drejtohet familjes për ngushëllim. Ndoshta janë momentet që po del nga banesa, zoti Nano, drejtori përgjithshëm i policisë së shtetit, i cili ka patur edhe një prononcim ditën e djeshme nga dërmiu, ku ka kryesuar operacionin për mjetet lundruese dhe gjitha masat që janë marrë pas tragjedis. Kjo është zona e Laprakës, aty ku ditën e djeshme është përcjell për në banesën e fundit vajza 7 vjeçare Joanda, e cila humbi jetën tragjikisht në plazhin e Potamit në Himar. Ndjekim prononcimin e zotit Nano. Nuk dua që të keq interpretohet vizita ime sot këtu. Ka marrë pjesë në këtë ngushëllim, edhe një herë për t'i shprehur me shumë hidhrim nga shpirti, ngushëllimin dhe mia për humbjen tragjike të fëmijës. Ka marrë dhe si prind, si qytetar, dhe falenderoj familjen Avdia, e cila i mirëpriti ngushëllimet e mia, dhe që përveç se çfarë ka ndodhur dhe përgjësive, i mirëkuptoj dhe i falenderoj që ngjyrimet caktuara i kanë lënë me njanë dhe janë duke vuajtur të gjithë atë çfarë ndodhi. Ju falenderoj. Për median i Gladis Nano, drejtori përgjithshëm i policisë të shtetit, por pritet që të ketë edhe